Ndrojmë tani tem. Janë përkujtuar Mon Balaj e Arben Gjeladini në 13 vjetorin e vrasjes së tyre gjatë një proteste ku po kundërshtohej pakoja e Ahtisarit. Me këtë rast, Kryeministri Albin Kurti, derisa ka vlerësuar se Gjeladini e Balaj ishin ndryquesit e rrugëtimit të vendit, tha se ajo ishte protest e drejtë me që sipas tij pakoja e Ahtisarit ishte diskriminuese. Gjeladini e Balaj janë përkujtuar edhe nga familjar e aktivist. Kryeministri i vendit Albin Kurti, derisa ka bërë homazhe te plaka përkujtimore e Arben Gjeladinit dhe Mon Balajt, ka thënë se protesta e para 13 viteve kundër pakos së Ahtisarit nuk ishte e kotë dhe se nuk do ta harrojnë kur sakrificën e Gjeladinit dhe Balajt. Kryeministri Kurti pakon e Ahtisarit e ka quajtur diskriminuese, ndërsa për vrasjen e aktivistëve tha se ende nuk ka drejtësi. Prandaj me 10 shkurt 2007 protestuam me shumë të drejtë. Ato vendimet që atëheru pranuan kolaj nga politikanët drejt shkurtër, sot i kushtojnë shumë Kosovës dhe ja kanë gjymtuar shtetit, sovranitetin e demokracinë. Ne po përpiqemi të ndreqim, por korrigjimi e rregullimi morën shumë kohë, shumë më tepër kohë se sa dëmtimi e rënimit. Ndërka që vllai i Mon Balajt, Fahri Balaj, është shprehur krenar me që si pas ti, ëndrat e të vrarëve u bën realitet. Sot u bën 13 vjet, e 13 vjet më parë, ndihishemi edhe moralisht edhe shpirtërisht të thyer. E njëri nga aktivistët e atëhershëm, Naim Ramizi, i cili gjatë asaj proteste ishte plagosur, i adhuroi kryeministrit Kurti fanelën e përgjakur për t'ia përkujtuar atij sakrificën e tyre. Ka rastis që unë kom menu sot mëngjes me adhuru atë majicë për mi kujtu ati se rruga ati dërte ka rriga kryeministrit kalon edhe në përgjakun tim edhe në përgjakun e krejt shokve të mi. Vendimet e fundit më kam bo edhe ma shumë mos besus ndaj veprimeve të lëvizësve të vendosje përfshirë heqja e taksës, futja dy ministrave në kabinetin Kurti, ministrave që vinë nga lista sërbska, premtimi cili ka qenë që nuk do të jetë kur. Po mendoj, shumica pe i thonë transformimi, zotit Kurti, po mendoj së është devijim nga rruga ati të cilin e ka proklamu. Kryeministri Kurti ka bërë homazhe edhe te varret e Arben Gjeladinit e Mon Balajt. Ata u vranë në një protest duke kundërshtuar pakon e Ahtisarit më 10 shkurt të vitit 2007. Në këtë protest mbetën të plagosur edhe dhjetra aktivistë të tjerë.